Unë po them që ai ka thonë që i kam votat, Po, votoma kryetari kuvendin, që i kam për qeveri. Që u di që s'i ka pas as për kryetar kuvendin, edhe as për qeveri. Po s'ka lshu pe, që aty s'ka lshu pe, jeton. Po që kjo dhe slogani se s'ka... S'ka dasht me bo numra. Po s'po lëshon pe që në fund... E, apo i përshtatet ajo si përfundim? Po normal dhe që ky po përshtatet me atë kauzën e rrejshme. Sa ndihmojnë sloganet mendoj? Jo shumë të rëndësishme, në çdo fushatë slogani është në është i alfa e çdo fushate, domethënë në gjithçka. Slogani është shumë i rëndësishëm. Edhe këta janë slogane të gabueshme. Në përgjithësi, Kështu në këtë vite, cili u kon slogani që ndoshta të ka lon përshtypje ma së shumti? Slogani që më ka lon Ndër vite, se kemi pas zgjedhje boll kështu. Po, m'doket fushata më kreative që ka pas dhe harrohen. Po, që është është pa tjetër. Fushatën më kreative që u bu njëherë, m'doket në Kosovë, u konë fushata me zemër e Vetëvendosjes, u konë jashtëzakonisht e mirë. E 14 shkurtit, kur ishin zgjedhjet? Jo, mos u konë më herët, u konë më herët. Në 2017 u konë, ose në 2000. Po, dhe që, Jo, më herët, u konë, jenë konë halo, Shpendi, Fisi, dhe më dhënë në parti. E di që Fisi e ka bo fushatën. Do këtë ka pas 2014 në shkurt. Jo, 2017, 2017 e kanë pas. E zgjedhjet e 2017, se ajo konë fushata ma e mirë që e ka pas në i parti politike në Kosovë. E që u konë e Vetëvendosjes. Me zemër. Po, me zemër. Manuela, ki, atë kujtohet në i slogan?